tensioni financave, po konsiderojnë... Dogana për autobus dhe elektrik mund të bëhet zero. Lajmin e dha kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj gjatë prezantimit të buxhetit në njësinë shtatë. Ai përshëndeti vendimin e qeverisë për ndalimin e importit të automjeteve më të vjetra se 10 vite. Komisioni financave po konsideron që të japi më shumë fuqi një transporti alternativ, kryesisht autobuzave elektrik edhe makinave elektrike. Kanë filluar shumë vende në botë, ne jemi shumë afër kontratave që dhe Tirana të ketë autobuza elektrik, duke e bërë doganën zero dhe të vëshën zero për autobuzat elektrik që bëjnë aq ndotje sa bën një celular. Velia i shtoi se do të nisi edhe pilotimi një segmenti të Unazës së katërt, e cila do t'i kushtohet transportit publik dhe bicikletave. Unaza e katërt është midis Unazës 3, që është Unaza klasike e Tiranës, dhe Unazës 5, që është Unaza madhe, dhe do të fillojmë ta pilotojmë Unazën e katërt Tiranës në njësinë tuaj, që është segmenti nga rruga Ndremjeda deri tek rruga Dritan Hoxha. Po do të bëjmë një segment parë të Unazës 4. Unaza e 4 është konceptuar kryesisht për transport publik, pra për të futur prap një linjë autobuzi midis 5-së dhe 3-së, dhe për transport kryesisht me biçikleta apo transport ekologjik, për t'i dhënë Tiranës një brez të gjelbër ku mund të bëhet e gjithë Unaza pa u dyndur në trafikun e përgjithshëm që ka Unaza madhe ose Unaza e 3. Ashtu si dhe më herët, Veliaj ka kërkuar mbështetje masive nga qytetarët në zgjedhjet lokale. Në momentin që ti e ke vullnetin, i ke dhe votat, kjo bëhet. Se nuk u bën përpara. Nuk u bë asajo e basteve përpara. Nuk u bë asajo e bonusit për bebet përpara. Do të thotë që fuqia që të jep votat të Partisë Socialiste për të marrë vendime të drejta për vendin është një fuqi që transformon realitet. Dhe kjo është arsyeja pse ne kemi nevojë për të njëjtën fuqi në Këshillin Bashkiak.